Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka përcaktuar kushtet e kompensimit për kompanitë e shërbimit publik të transportit rrugor, duke përfshirë transportin qytetës, rreth qytetës, ndër qytetës dhe atë ndërkombëtar. Udhëzimi përcakton kushtet sipas të cilave autoritetet përgjegjëse, kur vendosin ose kontraktojnë detyrimet e shërbimit publik, kompensojnë operatorët e shërbimit publik për kostot e pësuara, apo japin të drejta ekskluzive në drejtim të kryerjes së detyrimeve të shërbimit publik. Modalitetet e kompensimit do përcaktohen në kontratat që do lidhen midis bashkive dhe operatorëve të transportit. Në kontratë duhet të vendoset paraprakisht, në mënyrë objektive dhe transparente, parametrat mbi bazën e të cilëve do llogaritet pagesa e kompensimit dhe shtrirja e çdo të drejte ekskluzive të dhënë në një mënyrë që parandalon mbi kompensimin. Pashtu në kontratë do përcaktohen modalitetet e ndarjes të kostove që lidhen me ofrimin e shërbimeve. Të kosto mund të përfshijnë veçanërisht kostot e personelit, të energjisë, të infrastrukturës, të mirëmbajtjes dhe të riparimit të mjeteve të transportit publik, të mjeteve lëvizse dhe të instalimeve të nevojshme për funksionimin e shërbimeve të transportit udhëtarve, kostot fikse dhe një kthim të përshtatshëm të kapitalit. Sipas udhëzimit, kozgjate e kontratave të shërbimeve publike nuk i kalon 10 vjet për shërbimet e transportit rrugor me autobuz, ndërkohë që duke marrë në konsiderat amortizimin e aseteve, kozgjate e kontratës së shërbimit publik mund të zgjatet maksimumi me 50%.